Treni i mallrave të mesnatës ndjek errësirën. Frenat luan binarët e ndryshkur në nota të gjata dhe të ngadalta. Teksa avujt si fantazma ngrihen mbi udhëkryqet e vetmuara, ku yjet dritëshkëlqyes ndizen si kurora rreth hënës së zbehtë. Çelikët bluarës më ngryen shpirtin, duke lënë pas fragmente të së shkuarës mbi shinat e pluhurosura, ku gjurmët e gjumit të brirë shfaqen dhe era mban meloditë e harruara të zërave të fëmijërisë. Një klithmë violine e mbytur nga boria e ajrit takon gjajtë e frenave të jetës te një urë lëvizëse, ku era njelmët e oqeanit përplaset mbi gurë e piratët po luftojnë valët e harresës. Mjegulla e agimit përqafon vagonët me shpresë, duke ngjyrosur qiejt në një himn të artë, e detajet e jetës pikturojnë një tablo të re kujtimesh. Treni i heshtur shpërndan barrën e tij të rëndë. Çikanët faunozen mbi çadën e ndjekjes së pafundme. Galaktika gjelbërimi më shfaqen në peisazhe të përhumbura, duke ftuar kthimin e heshtur të një bote të cilën s'e kemi parë. Ky udhëtim përfundon aty ku yjet përplasen me agimin, duke lënë pas siluetën e një ëndrre të pazëvendësueshme. Aty ku shinat ndriçojnë si rrjedha kometash mbi det, dhe treni i mallrave ngadalësohet për të shuar në dritë.